Njerëzit që mbajnë fjalën në ditët e sotme duket se i përkasin një epokë tjetër, por kur i gjem mbi të gjitha kur njerëzit e besojnë, nuk mund të mos jenë pjesë e kronikave televizive. Një prej tyre është edhe biznesmeni Javer Bebej, i cili gjatë fushatës elektorale për zgjedhjet vendore të 21 qershorit, u premtoi banorëve se nëse do të ishte pjesë e Këshillit Bashkiak si përfaqësues i tyre, do të kaloni një ditë ndryshe në vende të pavizituara. E në fakt ky premtim u mbajt, pasi ditën e djeshme zoti Bebej çoi për piknik pensionistët e lagjes Manalat, duke u siguruar se do të jetë gjithmonë zëri i tyre në Këshillin e Bashkisë së qytetit të Gurt. Ndërkohë nga ana tjetër vetë banorët u shprehën për kamerën e televizionit Kanal 7 se ndryshe nga politikanët të cilët gjatë fushatave elektorale premtojnë shumë dhe nuk realizojnë asgjë, Javer Bebej si një njerëz thjesht premtoi dhe mbajti fjalën. Mëtej ata u shprehën se kur votuan për një person që mban fjalën, edhe vota ka vlerë, e për këtë qytetit i duhen njerëz të tillë që të jenë përfaqësues të tyre. Si është të përballesh me një person që mban fjalën? Ju kanë premtuar diçka sot do ikni për ekskursion, duket, dhe të shkoni. Dgjoj, personi që na e ka bën këtë punë neve, nuk ka thënë vetëm një herë ka mbajtur fjalë, ka vazhdimisht. Ne si lagje krenohemi të se kemi djalën e lagjes dhe kemi djalë të mrekullueshëm. E kemi shumë të mirë. Personalisht keni dëgjuar për shembull, un kam dëgjuar shumë politikanë që premtojnë pas njerëz se mbaj fjalën. Për politikanë mos na thuaj fare. Dërsa ky njeri thjesht që e ju ndihmon gjithmonë apo jo? Dgjoj, politikanët janë vetëm hajdut. Kështu që politikanët kanë gjetur një popull që e ha gënjesën në ture vazhdimisht edhe mori fund. Këto vinë në Manalat. Vinë kur kanë zgjedhjet. Mbaruan zgjedhjet kur ti shoh prapë pas 4 vjetë. Zotin Bebej e njohim që pa lindur akoma. Sepse e njohim familjen e tij. Unë kam punuar dhe me gjishin i Bebejtë, edhe kanë qënë në Manalati në përgjithësi, kanë qënë të varfër, kanë qënë gjithmonë. Të varfër me këtë kuptim që gjithmonë punëtor, radhë të gjeje në një nëmpunës, ose në një specialist që të kishtë e mbaruar shkodhat e lartë. Me gjitha të, në unitet ka qënë gjithmonë i fortë Manalati. Ashtu si që thuesh dhe mbaj më vesh njeri tjetrin dhe e pjesi njeri tjetrin, ja si që jemi. Edhe njerës të besës, edhe njerës të besës, apo ja? Ajo ka rëndësi më te për besa. Javeri është djali lagjes dhe gëzon simpati në gjithë lagjen. Unë personalisht kam respekt të veçantë, kam pasur halë, kam pasur gruan të smurë, dhe kam marrë, i kam thënë këtu, kam gruan të smur. E kam marrë me makinë, e ka shpurë në spital, është interesuar edhe është e ka operuar. Prenda, a është njëri shumë i drejtë, shumë i sinqert, nuk është politikan. Së meret me politik, po meret me realitet. Javer Bebej gjithmonë ka ditur të jetë në mbështetje për banorët e lagjes së tij Manalat dhe të ndihmoj kur ata kanë patur nevojë pa kërkuar gjë në këmbim. E nëse kjo kronik mund të quhet eloxhe për një biznesmen, mund të themi përkundrazi ne kemi nevojë për më shumë njerëz të tillë, njerëz ku mund t'i trokasësh në derë, të kesh besim se do të ndihmoj me gjithçka që mundet.